Tashkë me maru chia seeds pudding. Është recetë cëllën e kom shpik vet. Edhe është shumë e mirë, sot do që më dhe komenu që nështa qikave ju do këtë ju e sheshme, po jo më befasu që prej fillimit e ka ndosht shumë. Sa është e shëndetshme, besë e dini edhe vetë. Qia, fora. Okej, një banane që kjo ka qëllu pak më e vogël, po marroj pak më pak. Sa për me edit që shkon. Atëherë në blenderi që isim një banane. Edhe rreth ty gota qumësht kokosi. Veç me qumësht kokosi bëhet e mirë. Kom provu me qumësht bademi, po nuk e ka pas shijen e njëjtë. Sikur me qumësht kokosi, kështu që kjo është qumësht kokosi cilë na e përdorim. Okej. Sa më blu bananja, të shakë është bo pak më e hollë se zakonisht, që do me thonë që ju bëhet pak më e hollë, duhet me shtu edhe pak banane, thashmë ka qëllu bananja pak e vogël, që që në farë njëre këto dy banane, sa një banane, po kënë? Duhet me shku pak edhe me tamen, do me thonë, a? Me tamen i kamon e krejtë, së kam gramash, ose sa mililitra. Trash. Atëherë paraprakisht i kum bo gati janë qëto gotat me kapak shumë të vogla, cilat tash veç i mbushi me longun që e kemi fitu, të me thonë një banane e gjysë ose një banane e madhe, me dy gota që më shtë kokosi. Unë zakonisht kjo të më bunatën, për me mujtë me hangër fmite dhe vetë në mëngjes, sepse farat qia ju duhet kohë për me e përthith langun edhe për mu bo taman që shduhet. Okej, marim një lluk, të marim farat. Okej, farat që nga e shëtëm. Mirë. Atëhere, masa e preferushme ditore janë pikërisht dy lukë. Tashëm se cilën e qesi masën e njëjtë. Dhe e mira është që këtu deri në mëngjes e përthithin langun, farat fryhen, bohen të manë kështu të trasha, edhe e trashin edhe langun, edhe bohet të manë pudingë për që ata dhe i thëmë chia seeds pudding. Edhe është tepër e shishme, edhe është gjëja ma e mira me cilën mundeni me ushqy fëmin në mëngjes. Unë gjithë mund pëthon fëmin, po edhe vetën. Me leje. Me leje. Sepse kur i bëj për shemull veç 4, se mundet kjo 2 ditë me ndajt. Adin edhe për ditën e 2, do me thonë, në frigorifer. Kur i bëj veç 4 ka një herë, unë edhe Adonis e kemi të ndalume me hëngër, se di që e kom për 2 mëngjesa. Atë para shujten gati, dhe me thonë kur qohëm mëngjes, edhe ka një herë jemi për ngut, edhe nuk më rinë ndoshta njërën matë mirë të mundshme me ushqy fëmin me mëngjes me shumë vlera, mirë po, pa i ebë diqka në shpe, nuk është mirë me e që asë në qirë dhe asë në shkollë, asë kërkonë, unë e praktikoj ndoshta pak si e te prëj, më thojnë bile, sepse unë mas pari ju japë chia seeds pudding, po pas ta jam pregadis edhe një qëllë me disa lojet farave tjera. Flaxseed, hemseed, e loje, loje, arra, hurme, e gjithë qka, që mund donat pak të në me ditë që kanë marë, po vlerat ushqyse, vëronicat, tash mu kanë hargju vëronicat, të zakonisht më nxesin deri para dyave, kërna u kanë hargju vëronicat e ngrime, të egra që i kemi marë,
e kemi fillu me smoothie bërënicës, mjedrës, aronia, krejt bashk. Dhe me thonë që kjo është që shkut, është që pjesë që më kam e të pak. Ja u kthej veç, edhe pak për mbi, më duket që më mirë. Se që ja dhe thitë shumë lëngë, se që më e vogël bëhet me gjithë. Po, kjo bëhet e trasht është, dhe me thonë. Edhe kështu. Fix të me thonë. Se tash më edhe ja ku marrë dorën. Është me rëndësime i pas të tegua të vogla ose kështu gotat me kapak. Sepse që atë është do të një të natën në frigorifer. Edhe është... A do të më mbyllë që të hermetik e shta? Me kapak. Po, do me thonë kjo e ka pak qëtë mirë, po për shemull të arra shpesh e merë këta me vetin në shkollë dhe no, nuk e lëshon, nuk i derdhët, kështu që kjo është chia seeds pudding, është ma e mira që mundeni me fillu ditën, edhe ju edhe fëmijët, edhe është shumë e lehtë, edhe e paca shpejtu bu, edhe është tepër e shëndetshme, edhe krejt që ka këtë me bu tash është milion në frigorifer, nesër në mëngjes, me e maja, me e hangër ka një, po për shembull kjo që ka kemi pregatit sot, qëndrën edhe deri mas nesër në mëngjes, kështu që e marën një herë në dy net, edhe i ki gajle në hekun për mëngjes. A du të mi qitë në banane, po mëne, a du të mi qitë në i mjallë të diçka në mëngjes? Për shembull, kur kam fillu qikat më fillu me hangër, unë e prej frikës që nështë ta nuk ju pëlqen, kom ditë vish pak kështu në përmimja u qitë pak mjallë, sa për shije, mirë po tash s'ka nevoj, kështu që se dhe banonja e bënë me të vërdet është super e shëndetshme edhe super e shishme që ka është ma e rëndësishme edhe krej që ka kemë me bo tash është mi qitë, pritë e riper bye bye.